Kryeministri Edi Rama ka vlerësuar si një fotomontaj publikimin e listës me të dhëna personale të shtetasve shqiptare. Nga parlamenti Rama sulmoi jashtë për opozitën dhe mediat, duke i bërë ato përgjegjëse për publikimin e kësaj liste. Me një listë të fotomontuar ku përzihen kriminal me politikan me gazetar, fut në vorbul një dynja të tërë që fillon dhe hedh dyshime. Ajo që ka dal nuk është sistemi Memex i Ministrisë Brendshme. Ka që thjesht është. Edhe duhet që të kaloje gjithë dita duke otorolis gjithë opinioni publik që ndjek këto lloj burimesh, duke të gjuar gënjeshtra dhe konspiracione nga më absurdet. Të pa vërtete, konsideroi deputeti demokrat Ervin Saljani deklaratën e kryeministrit Rama. Sipas tij, në Komisionin Parlamentar të Sigurisë, Shërbimi Informativ Shtetëror ka konfirmuar se ka pasur rrjedhje të dhënave sensitive, sipas oje sulmeve kibernetike. Ishin të pa vërteta sepse sot, përajsa Lion të thuhet, pas një mbledhje me dyert mbyllura, një institucion i cili pa diskutim është më besueshëm dhe më prestigjios për shkak se ka një mbikëqyrje më të fort nga partnerët strategjik që i përdorni vënd e bavënd, e konfirmoi që ka rrjedhje të dhënave sensitive dhe nuk po hyti ja u them cilat janë, po, ka rrjedhje të dhënave sensitive në këtë vend, ka prekje të sistemeve që nuk duheshin prekur, sidomos në policinë e shtetit dhe në sistemet e mbyllura të policisë shtetit, po, ka përgjegjësi drejt për drejt qeveria. Raporti i publikuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku përmendet financimi rus i Partisë Demokratike në vitin 2017, shkaktoi debate me tone të forta në parlament. Në Partinë Demokratike as kanë hyrë, as kanë dalë para ruse ose para oligarkësh. Jeni ata cilët janë mbyllët çështjen prokurori. Sikur se kemi kërkuar ne që Spaku të rihap çështjen dhe të hetoj, të vërtetën kërkojnë edhe ju. Dhe të hidhet dritë dhe mos bëjmë fjalë këtu. Dhe ta hedhim topin nga një raport në tjetrën, nëse vërtet jemi të interesuar që dalë e vërteta se si kanë ardhur këto para, kush i ka marrë dhe përse janë përdorur. Që Partia Demokratike është financuar me para ruse, fakt botërisht i njohur, i dalë në atë kohë, i mohuar kategorikisht nga ju, garancia absolute vinte gjithmonë andej nga vinte garancia për gjitha do vite resht. Mos ma prekni lulin, por ka më shumë se aq. Unë do t'ju sugjeroja që të mos nxitoni me proklamata dhe me deklarata të cilat mund t'ju bien prap ndesh. Dhe nuk thot do të kryeministri që ku hyun këtu. Po, si kryeministri Republikës Shqipërisë kanë dështuar institucionet. Nëse kanë penetruar para ruse në këtë vend, mos dilte të bënte propagandë politikë dhe të jepte mbrojtje politike kujdo, po të bënte mbledhje dhe diskutim real në parlament, ta adresonim siç edhe sot themi, hajtë ta adresojmë, pra, cili është propozimi që keni? Hajtë bëjmë një projekt ligj, një ligj që ta shpërsojmë. Rusia po godet demokracitë në plot vende të tjera me metoda të tjera. Në vendet të tjera, përfshirë këtu dhe Shqiprin, sulmi është kundër demokracisë me metoda tjera. Mund të dëmtosh demokracinë duke bler një parti politike, duke sponsorizuar një parti politike. Në këtë seancë plenare, u miratua kandidatura e Arta Mandros si antare i këshillit të lartë të prokurorisë.